Në një ngjarje të veçantë, shoqata Atanejat organizoi promovimin e filmit Nëna Dashuria Ndarja në qytetin e Elbasanit. Aktiviteti tërhoqi një audiencë të madhe nga ky qytet, si dhe nga shumë qytete të tjera të Shqipërisë, duke shfaqur interes të madh për këtë projekt kinematografik. Gjatë promovimit, producenti i filmit dhe aktorët kryesor, Aldo Sulollari dhe Erisa Idrizi, folën për tematikën dhe mesazhin që mbart ky film. Ata theksuan se historia e filmit është frymzuar nga ngjarje reale dhe të jetuara, duke i dhënë filmit një ngarkesë emocionale të fortë që ka prekur thellë zemrat të pranishmëve. Ky film është një dokumentar i bërë në xhirin persik me producent Aldo Sulullarin. Le të themi që nuk jemi aktorë të mirëfillt, por jemi munduar të përcjellim atë ndjenjën e vërtet, atë mesazhin që ka ky film, i cili është ndihma ndaj disa nënave të cilat nuk i kanë familjarët e tyre, fëmijët e tyre saktësisht pranë tyre, po kanë tani mbi 20-30 vjet që nuk flasin, nuk komunikojnë dhe kërkojnë të drejtën e tyre si nëna dhe të drejtën e fëmijëve të tyre. Prandaj kemi bërë këtë filmin si pjesë edhe shoqatës Në Gjatë Albania, e cila merret kryesisht me personat dhe fëmijët e këtyre nënave që dalin nga organizata Mujahedine. Jam e lumtur që sot bëhet edhe në qytetin e Elbasanit si premier për herë të parë në këtë qytet, me shpresa dhe me dëshira shumë të mëdha për të bërë në çdo qytet tjetër të Shqipërisë. Ky projekt vjen si një nevojë për të sjellë një mesazh të drejtë për drejtë në kuadër të integrimit komunitetit iranian në Shqipëri, të cilët janë të dezertuar nga kampi Mujahedin dhe të cilët fatkeqësisht kanë përjetuar ndjenjën e largimit nga familjarët e tyre për disa vite rresht dhe duke mos komunikuar dhe për shumë shkelje të tjera të drejtave të njerëzit që kanë përjetuar për shkak të regjimit të kampit të Mek. Ky film s'është bërë në Dubai dhe në xhirin persik, në një vend që ndoshta është që sot mbahet si një vend shumë i pasur, po mbart kujtime shumë të hidhura në shtetet fshinje për këta antar Mujahedin, të cilët nuk mundën që ta përjetojnë lirinë e tyre dhe gjitha resurset natyrore apo dhe gjitha mundësit për të qënë profesionalisht të plotësuar apo dhe familjarisht njërës të integruar, duke shmangur jetën aktive dhe duke i qënë të mbyllur në një regjim politik, sikur se ka organizata terroriste Mujahedine. Bëhet fjalë për një projekt i cili në fakt duhet që të gjithë së bashku të jemi të solidarizuar, të jemi empatik, të përfshijemi emocionalisht, të ndihmojmë këta iranianë të cilët kanë këto vështirësi dhe ato nëna të cilat ndodhin në Iran dhe duan të komunikojnë me fëmijët e tyre dhe gjitha këto mesazhe politike, le të themi, apo edhe emocionale, të përfshihen këtu dhe të krijojmë një lloj infrastrukture duke sjellë prodhime artistike dhe duke e shtrirë atë në gjithë Shqipërinë. Filmi trajton tema të ndjeshme dhe universale si dashuria, ndarja dhe pasojat e këtyre eksperiencave në jetën e individëve. Përmes një interpretimi të mrekullueshëm dhe një rrëfimi të sinqertë, Nëna Dashuria Ndarja ofron një pasqyrë të thellë dhe prekësë të emocioneve njerëzore. Ky promovim u shoqërua me një diskutim të hapur për rëndësinë e filmit dhe mbështetje të artit dhe kulturës, duke u bërë një ngjarje paharrueshme për të gjithë të pranishmit.